10 emra shqiptarë për djem, kuptimi dhe historia e tyre. Zgjidhja e emrit të një fëmije është një nga vendimet më të rëndësishme për prindërit. Emri nuk është thjesht një fjalë, por një histori, simbol, një trashëgimi që do ta shoqërojë gjatë gjithë jetës. Emri i parë, Kroi. Kroi është një emër shqiptar i veçantë, i cili ka kuptimin e lidhur me ujërat dhe natyrën. Në shqip, Kroi nënkupton një burim uji ose një pikë ku rrjedh uji, shpesh një burim natyror që ofron ujë të pastër dhe të freskët. Ky emër simbolizon jetën, burimin e energjisë dhe natyrën, si një forcë që jep mundësi dhe pasuri. Kroi mund të përfaqësojë gjithashtu një shpirt të pastër dhe të freskët, që buron energji pozitive për të gjithë ata që e rrethojnë. Në një kuptim më të thellë, Kroi mund të interpretohet si një simbol i rinovimit dhe vazhdimësisë, si burimi i një lumi që vazhdon të rrjedhë dhe të sjellë jetë në rrugën e tij. Emri i dytë, Aris, një emër i shkurtër dhe dinamik që simbolizon forcën dhe guximin, i frymëzuar nga fjala ari. Ka një ndjesi të veçantë dhe moderne, duke u bërë gjithnjë e më popullor. Emri i tretë, Leart, vjen nga fjalët shqipe le dhe art, që mund të simbolizojë lindjen e një arti të ri ose një shpirti të krijueshëm. Emri 4, Gent. Ky emër lidhet me mbretin ilir Gentius, i cili sundoi mbi fisin e Labeatëve në shekullin e dytë para erës sonë. Ai ishte një udhëheqës i guximshëm dhe i ditur, i njohur për përpjekjet e tij për të mbrojtur pavarësinë e Ilirisë kundër Romës. Emri Genti simbolizon mençurinë, forcën dhe dinjitetin, duke i dhënë atij një lidhje të drejtpërdrejtë me rrënjët historike të shqiptarëve. Emri 5, Drin. Ky emër lidhet me lumin Drin, një nga lumenjtë më të mëdhenj në Shqipëri. Lumi Drin ka luajtur një rol të rëndësishëm historik dhe ekonomik për shqiptarët. Ky emër është një simbol i forcës, qëndrueshmërisë dhe vazhdimësisë, pasi lumi rrjedh pa ndalur dhe mbart jetën në çdo hapësirë që kalon. Ky emër shpesh përdoret për të shprehur karakterin e patundur dhe stabilitetin. Emri 6, Endrit, formuar nga fjala ndrit, që do të thotë të ndriçosh. Ky emër simbolizon dritën, shpresën dhe urtësinë. Shpesh përdoret për të shprehur dëshirën që fëmia të ketë një jetë të ndriçuar nga suksesi dhe lumturia. Emri 7, Besmir, vjen nga fjalët shqipe bes dhe mirë, duke simbolizuar dikë të besueshëm dhe me vlera të mira. Emri 8, Ardit. Ky emër lidhet me fjalën ditë, që do të thotë ditë e re apo një fillim i ri. Ardit ka një kuptim pozitiv, simbolizon dritën, shpresën dhe mundësitë që vijnë me një periudhë të re, duke i dhënë jetës një domethënie rinovimi dhe energjia. Emri 9, Jam Arbër, është një emër shumë i veçantë dhe i rrallë shqiptar, si një bashkim i fjalës jam dhe arbër. Ka një kuptim të thellë dhe një lidhje me historinë dhe kulturën shqiptare. Një emër që lidhet me arbërit dhe simbolizon atdheun dhe pavarësinë. Emri 10, Valon, lidhet me fjalët e detit apo të lumit, duke shprehur dinamizëm dhe forcë. Përdoret për njerëz me shpirt të lirë dhe energji të pashtershme. Çdo emër ka një histori. Çdo emër ka një domethënie. Dhe mbi të gjitha, çdo emër është një trashëgimi e gjallë e kombit tonë. Zgjidh një emër që do të mbetet përgjithmonë.